ألو أنا دوك سي كو فلان غفوني بوتس بو بو ناتوريست ميرو باش كوشيشت ني باسيانت Gjithmonë kam pasur dëshirë vrapoj. Vetëm se atëherë nuk lodhesha si tani. As inicialet e emrave ta nuk ishin më. Ko a bëndë vetë? As të kur. Të mundim të ndalim ko në qasin më të bukur. Së mundim. As e këthejmë do të pas. Po më falë diçka për vetën të më. Për jetën të. Nuk di Edi, kam 3 vjet që janë darë. Dikush më ka folur. Nuk mund të duroja. Gjelozia e këthendë në një përbindësh. Që nga jo ka nuk kam qënë mirë. Jam në një gjendje depresive. Ah!
Άννα! Çfarë mundi po mbën, doktor? Hajde, tregoje këtu burrin tënde. Bor, po çfarë mund të bësh kështu i lidhur? Mbrohesh dot? Mbrohesh dot? Fol! Mbrohesh dot! Shkërdhata e në të gjithë. Nga i pari drejt i fundit. Kafsh! Përbindësh! Përdhënus! Kriminel! Këtu do të ngordësh! Gjallë në botë nuk kam frikë, doktor. Po më thuaj çfarë drejtje ndosës, po të marrë vesh. Mund shkoni. Sonte, shokët e tu musulën dhe më dhënuan një mikesh. Nuk e besoj. Keni besju. Doktor, mati fjalët. Kush e dhënoj anën? Fjallë burit të them, nuk e di. Më gënje mua.
Njerëz. Nuk kam. Ka vetëm kafsh. Për binë që më fëtyr njerë ju. O tjallë. Më morët gjithë ka të bukur që kisha. Këthyrit në kafsh. Ana, ti e një angjë? Angjël. Ana në vranë. Angjët janë në qiell. Marka keq. Nuk duhet të implikoje veten në këtë mënyrë. Nëse do të merrem masa këtë zbulohen fajtorët. Ujku mjerë kur do. Do li kretë rasisht. Do të kryem një operacion dhe rasisht. Shko, rriket. Ditë në mirë. Pysë për ti qka? Po. Kur s'më ke falu? Qëfar lidhje ke pas me anë? I një dashu? E gjithë kjo që ndodhi ishte ka që papritur sa që. Mos u bëj egoiste, Beti. Ana është një grua fatkeqe. E poshtror. Më falë.
Qa më vërtet? Qa kemi që gjuhë, qa kemi? Qa ti tjetëri? Hajde ti qo. Qa më vërtet po them? Qa këmë? Qa më mos këndër shtomër? Kuj ti gjuhë ti mërë? Qa më vërtet? Cili nga këta ju kujtohet? Kë? Kë tjetëri? Apo këta? Flisni. Mos keni frikë, asnjë nga këta nuk deli gjallë që këtej. Këtu që nga të merë. E ja tike. Egi? Egi? Kemi mbetur vetëm. Ku në ka shkuar Egi, shpirti mamit? Se në e telefonin një kur të muti kemi një gjë që do mërë shaka shu ka thonë e shkërdhate e dëshnë dhe jetë për kur do që dukim shpi ka ora dënë dhe në otës e i gati o së që farë kanë bërë që më dënon kështu o me djali që kini o me si me djali një gjota një gjëlemet në televizion zë kështë di që të sovesh Masat dhe përforcimet e policisë në Tiranë ka pasur përsëri trazira.
Sot, në orë të parë të mes ditës, një vajzë u hov nga kati i 6 godinës e saj në qytetin e studentit për t'i shpëtuar një përdhunimi që donin t'i bënin disa persona të panjohur. Alo, Luana, është ti? Si e kalon kohën? Më kalon në spital, kam pas televizor, mërzit televizor, shkojmë në spital. Dërë, në dizim televizor, shkojmë pak prala, ba shkojmë televizor. Pse të kanë futur në burg? Më kanë futur në burg se kujto se të ratova atë dheu. Kë urenë më shumë? Fashizmi. Këdo më shumë? Lirin. Ti pse rri friksuar, çfarë mendon? Shëndroj friksuar, po jam i mërzitur, i lodhur, jam i kputur fare. Pse të kanë marrë këtu? Kohët më kanë marrë. Unë kam punuar dhe në oficer, kam punuar, dy punë kam bërë. Ke vrarë njëri? Jo, s'kam vrarë. Ke ndërmendur rastësh? Jo. Po çfarë kërkese ke? E dua dalë, shkoj në shtëpi. Toni, Morina. Qërkoni ka unë? Qëfar shqesin e ndje? Nuk kam shesim. Si e ismur? He. Si të sem. Më rëndon këtë doktor. Kam zhurme. Kam zhurme. Më kërcenen. Duhën me zhdukin. Më në majnë fare. Po si e ke kuptuar ti këtë? Si e kam kuptuar? Nga... uj. Nga uj. Shia ujt. Është si pa shia, doktor. Pse t'kam burgosur? Se ti? Po natën, pse këndon? Këlloj? Jo. S'këlloj. Kam këllu. Pardek, no, sotja. Mund shkoj. Është i papërgjesh. Papa, ashtu është. Kam djeru së modin e ti. Papërgjesh. Toni, mirë se erë. Mi mërëma, doktor. Hajde, urdhëro përdo. Prisni aty. Urdhëro, ullu. Një konjak? Lere shishën, doktor, nuk duhe. Nuk e pi? Jo, nuk kam pirkur. Zdo të besoj. Si e? Mirë. Më ke habitu me lojën të me. Ishe një artisti vërtet. Kam pasur qefë bëhem, aktor. Po së më lanë. Që është i biografie. Po nese. Edhe jetë a teatrështë.
Teatri, vërtet. Doktor, deshe me ditë, pse më zore në burgu? Kisha bindi i skedor në atë krim. Edhe unë po të betohem sinqeri që nuk kam lidhje fare me tisori. Me gjithë atë, ti më ke bërë një nderë që nuk ta bënë kushdo. Faleminderit, doktor, edhe të lutem mos më merë profendim. Në asnjë mënyrë. Nuk e bëra për këtë. Më fyrën. Mos e diskutoj, do t'i marrësh, doktor. Jo. Por duhet më ndihmosh. Për çfarë? Fol. Vetëm ti mund të jesh ata që do në mund anë. Kjo punë ka marrë fund.
doktor. Mirë dita. Më ka ikur truri. Do ta gjej. Urdhoni, kthej. Ti e beson se ati ka ikur truri? Natyrisht. Ti si psikiatër nuk e ke vështirë ta kuptosh. Ja për shembull ai Toni Morina, i smur ishte. I papërgjeshëm. I pandrejshëm është mirë të thuat. Një simulant profesionist. S'kam prirur atë mendim për të. Nuk e ekuilibër mendor. Prandaj e lëshuat. E vendosi komision. Do ta shikojmë atë punë komisioneve. Një huligan si ai nuk do ta shihte drejt në diellit. Mbrëm kishte bërë skandal në disko. Skandal? Prej ti çdo gjë mund të presësh. Për bëmat e ti dikush duhet përgjigjet. Unë jam mjek shokull. Dhe përgjigjem vetëm për anë psikike. Pikërisht. A ti për jashtë e ka frituruar truri. I është hequr e drejta të mendoj. Kjo mund të ndodhë kujto. Por ka dhe më keq. Mbyllet një derë dhe me të shbrënda. Dakord. Më kërkuat çokolla? Pa. Shikoj këtë. Ky është një persona terrorist më të rrezikshëm. Shikoj, shikoj mirë. Ju të shoqë, jo vetëm t'jenë zirë nga burgosit pa përgjeshëm, duke shkeru urdin tonë, por edhe bashkëpunon. Ta dish se është futur në rrethin e zapatës. Dëgjo këtu, se t'kemi dhe punojtësën tonë, se që bëndi me të të shoqish puna jote, po e s'duhet dhja zdi nga këto gjithë thashu. U kuptuam. Dhe ti qëfar ke? Qëfar po ndodhë mëne? Nuk po të kuptoj. Po të surveillojnë. Mua. Të kanë filmuar me ato të meshmin që kënë zë nga burku. Ti e shka që pa fuqishë. Sa e ndjotë që janë? Kërkoj të zbulojt një krim nga ata që ndoshta vete kanë shkaktuar. Dhe që s'ka për dalë kur. Nuk e kisha parë kur në atë gjendje. Se si më shite. Si parë pintash. Kur vjen fundi, arma e vetë me zhdhunë. Mbet besime në gjithë shka. Kam frikë se nëse do të më vitë turm nga vetja. Prit. Dhe më thëmë po njësesh. Më vjen mirë. Lago është sa kohë nga këto të azira. Apo sa ke me qef? Jo, merë ndi se pa pritur. Të kam zili.
Ca si ju të përgëdhelur të keni nxjerr ujë të zi këtij shteti. Prandaj duhet t'ia dini partisë. Pse më thoni këtë? Se të dua. Ne të caktuam në blok. Apo së shumë. Jo, nuk thash që. Nese, të fajra ndaj nga ambasada dhe e kalof sa më mirë. Po, se dhe sharova. Kthej e vendimin për atë huliganin para se tiki, se për nëha probleme. Si të kthej? E, dhe me dhe një për serios, atë u asjelim ne. Êshtë e pa mundur. S'kemi shkak. Se kemi të vështirë të eliminojmë. Ne jemi shteti. Êshtë e dyta herë, po më bëndë dyshoj. Me këj e ti. Shtjer një falli, po t'kallzoj një problem, po t'kallzoj një mërzitje që shpas kembi vetë. Një halle ke po t'kallzoj. Hape dorën ta shikoj njerë, hape dorën. Hape dorën, hape dorën, unë do t'kallzoj qar lajme i ke qar rrugët i gjatë ke për të nisë e për qar si e ke këtë rrugë. Unë do t'kallzoj motra, na, hajde këtu, hajde këtu. Po, i që dorën që di? Po prit, pra prit, na, ej, unë do t'kallzoj me emra, një femër të do fort. Edhe nusja ty po të bëhet gjelos nga njerë. Dhe më lërtë qëtë. Unë do të kalzoj, hajde këtu, na, ke pes fjallë me emra. Po. Po një djenë me roba me shini. Ka qëndruaj gjithë natën para palatit. Luan kam pasur telefonatat të tjera. Kam akoma shumë frikë. Mirë, mirë mirë bafshë. Më duhet njësë. Ne me detyruo, s'ka në shpejtë. Anda t'lutëm për këto. Fikërisht të ne. Ti e më mirë. Vërtet, të ne e më mirë. Ti që së shkeq, ti ikësh nga këfer. Të harosh qitë shka. Mërtet. Se që kam një prandjenjë, si kur nuk të të shoma. Që letë? Bërë shaka. Kyqe fatyrë. Të vjen turp. Turp, turp, turp. Ku e ke fytyrën? Fytyr, fytyr. Ja, ja, ja. Qel, qel.
Mos më fyej. Janë kushtet e lojës. Të gjithë kanë vënë maska. Jam i detyruar. Je i detyruar të bësh që. Të hedhë një kosë të thonë hajë. Dhe ti e ka për ti. Që duhet të bëjmë? Fol. Ndal. Fol. Që duhet të bëjmë? Hiqni maskat. Hiqni maskat. Hiqni maskat. Hiqni maskën. Hiqni maskat. Hiqni maskat. Kës fiton si, si. Ne jemi shteti, shteti. Merreni. Dukeni. Keni jetë të tërë në maskë. Ju thash, merreni. Dukeni. Dukeni, ju thash. Hajde të blej gjatë një çokoladë. Se kam humbur. Si e pini kafen? S'para pi kafe. Ndërsa unë pi shumë. Ata më shqetësojnë vazhdimisht. Sidomos natën jam e tmerruar. Toni qetësohu, mos ke frikë. Këto nuk vjen njeri. Unë do të qëndroj gjithë natën jashtë. Të ritoni pse striktu me ne. Herë tjetër. Natën mirë. Natën mirë. Pse dole? Ke lëshesim? Jo, nuk kanë dhënë asgjë, po sikur nuk ka kuptim treni jashtë. Është ftohtë, shumë ftohtë. Jo. Nuk ka problem. Pastaj më pëlqen të dëgjoj muzikë. Vërtet? Po çfarë muzike ju pëlqen më shumë? Si mendon ti? Ndoshta rock. Nuk keni e parë që gaboni. Në fakt çurma nuk më pëlqen. Nuk e di pse njerëzit krijojnë këtë mendim për mua. Të dukem i egër? Jo. As pak. Kjo këngë shumë e bukur. Vërtet për qëtë? E vetëm e gjithë që më gushlan tani është vetë muzika. Edhe teksti ka nga së shumë i bukur. Kur se kam hapur vetën në këtë mënyrë. Jeta është e jona. Ne jetojmë atë në mënyrën tonë.
Pa për filur që thonë ata. Pa për filur që thonë ata. Besoja të që shohë dhe gjitë e këti. Dhe asë tjetër s'ka rëndësi. Mere. Baj si kujtim. Do shte duke e të gjurë do të ndryshosh edhe mendimi për mua. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë dhe rrje qëtë. Po japim tani lajmet e fundit të ditës. Gjatë ditës sësotme, grupe njerëzish kanë tentuar në Durrës të hynë me dhunë në port për të rëmbyer anije e për të larguar nga vendi ynë. Mami, ku të shkojmë? Nuk e di. Si nuk e di? Po nuk e di. Di vetëm që duhet largohemi që këtej. Pse? Po pse? Po ti nuk do ta lesh mamin vetëm, apo jo? Jo. Parushin do ta marrim? Do ta marrim, shko tani. Ferë vërtet. Nuk të themo zik. Edhe unë do t'iki, po hapërhe nuk mundem. Kam disa probleme me nene në shumë e smur. Pasaj duhet marrë haku doktorit, i kam dhënë fjallin. Ndaj kujt kërkën të marrë shak, ndaj shtetit. Nuk kemi që fitojmë, hiqë dorë, nuk kemi që fitojmë. Mua më thanë që i ndyrësira është aty poshtë. Të lutëm atë rego cili është. Vetëm do t'a marrë zvarë, asgjë më tepër. Të lutëm mos më kërko këta. A nuk e kupton që unë nuk e shodot mësë. Do e vetëm t'iki, t'iki që këte. Si nuk e kupton që këta t'vrazin atën dhe qenë ditën. Këta drejtën, unë të premtoj se do të qoj ku të duash. Sa ti mërë këtë probleme. Fata ka motore. Është ai? Thank you.
Paroj. Ti bëhen derimet e dura. Do t'i propozoj presidentit për dekorimin e ti. Gjysho! Jo! Jo! Mos të lutem! Mos! I marë. Edhe në qëse do hak merët a i burri jytë, Toni dhe shokët e tjerë, unë do t'u atumë si flamurë. ...25 vjetër eshtë, kemi bërë që kemi dashur. Edhe në qëse do t'arrinin do njëherë diçka, fantazmat tona do t'u dalin edhe në gjumë. Thank you.
Alo, kush jeni? Luan. Ndihem shumë e vetmuar. Kur do të kthesh? Pse? Çfarë ka ndodhur? Të lutem më thuaj se s'po kuptoj. Po do të mundohem. Kushe ka goditur në kokë? Fillimisht u duk një rast pa problem. Kurse sot pa pritur ka humbur ekuilibrin. Sakrifikoi gjithë jetën e tij. Dhe... Më lini vetëm.
Doktor. Te provon. Koj, por nuk mund të vi dot në shtëpi. Hyp në autobuzë dhe ndalon stacion e fundit. Po të pres. Se për ishte detyruar. Pak të në ti duhet në besosh. Për mua tani nuk kam asgjë rëndësi. Duhet të largohem pa tjetër. Po desha të takoj para se të ndani. Kisha nevoj që ti veta dhe gjëve të vërtetën. Tani do t'i kishit. Qitë shka ndodhe për me? Ti ke bërë aq shumë për mua. E po mirë atëherë. Duhet të dalim patjetër nga Tirana. Se se dhe këtë statuja kanë pasur dramat e tyre. Që të besoj se ndryshën nga tonët. Gjithë më shtypje. Luft. Dhunë. Vrasje. Dhe tani ato janë në qetësit për jetëshme. Pas vetë se uptë pëse shkuj punët e rikëtua. Me dhe jegër, po nuk besoj se jam i keq. Ne jemi fat keq. Nuk jemi fajtar. Se po dirë dëshë.
Nuk e di. Ke frikë? Angel, angel janë në qiell.